Kur të vjen e keqja, hapi derën, thot një fjale urt. Familia Fatos Zaimit, një mësues në pension, detyrohet të përballojë shpenzimet e sëmundjeve të dy fëmijëve invalid nga pensioni i tij dhe bashkëshortes, si edhe të ardhurat nga kempi vajzës 35 vjeçare. Duke qenë brenda si punë e zogu në kafash, ajo bëhet edhe e padurushme, sepse gjithë kush prej nesh nuk mund të rinë mbyllur brenda. Pas mohimit për 2 vjet me radhë të kempit, për djalin 40 vjeçar që vuan nga një sëmundje rënde e ezofagut prej 3 vitesh, me arsyetimin se është i aftë për punë të lehta, familja Zaimi përballet dhe me heqjen e pagesës së kujdestarisë së kryefamiliares për vajzën invalide, e detyruar të ecë që prej moshës 11 vjeçare me patëric pas amputimit të një këmbe nga një sëmundje rënde në kocka. Gjendja është shumë e rëndë e imja, plus pasaj që komplikacionet e tjera kam dhe në frymarrje. Nuk kam lekë bëjnë për tenë. Edhe pse 67 vjeçari nuk ka lënë derë patrokitur për të kërkuar ndihmë për kempin dhe protezën e vajzës sot 35 vjeç, kërkesat kanë rënë në vesh të shurdhët.